Një fjalë shkurt për Mozën, një Ramon. Fenomen, Moza vërtet është fenomen. Një njeri pa zbuluar më përpara që vërtet na bën për të qesh. A është Moza tamam ajo gruaja shqiptare? Pakta janë si Moza. E reflekton deri diku gruan shqiptare Moza? Do të jetë e vendosur, inteligjente dhe e shkathur. Më për gratë inteligente dhe të shkatha ka sa të duash, po guximin dhe ta tregosh si Moza janë të pakt. A mendon se do ta thyej mitin e Luizit Moza? Unë them që do ja kaloj. Mendoj që do t'ja kaloj. Si ju duken tërësi ferma VIP? Gjerë tani mirë. Gjerë tani shumë mirë, të shohim. Respekte, faleminderit. A e ndjek Mozën apo jo? Mozën E ndjek ferma VIP? e fermës, po e ndjek. Si ju duket Moza? Moza është shumë e zgjuar, shumë pavarësisht se për momentin të bën çik për të qeshur ose ashtu, po është Mesazhet që ajo lëshon janë prekse. kush e kupton po, kush se kupton, qesh. Është mirë me ata personazhet e tjera aty brenda? Pra si nivel? Derisa po rri, po e baraz, A mendon se do ta thyej Luizin miti Moza? nuk e di. Nuk mund të flasë, është shumë shpejt. Është shumë shpejt. Ama ka pushtuar rrjetin. Me rrjetin e pushton, edhe për 3 ditë e ka pushtuar. Derisa u zgjodhe e preferuara, e ka pushtuar apo jo? Ju e ndiqni rregullisht fermën? Jo, të them të drejtën, jo vetëm Prime-et. E keni 24 orë dhe në YouTube. E di, po s'kam kohë. Si ju duken krahasim me këto programet e tjera? Varet si shikon, kush të tërheq, kush, varet. Varet nga pëlqimi se ka shumë, është dhe Bigu. Krahasim me Bigun si duket? Ja. Mirë apo më keq? Më keq? Më mirë, më fal. Më mirë, ja, më mirë. Respekte, shumë faleminderit. Gjithë mirat mirë pa. Mami, po. Si Moza, nuk ndjek Mozën? po për zotin, po Si ju duket Moza? shumë e mirë. Kush pëlqen më shumë nga fermerët? Nuk është që kam ndjek shumë, bile me thonë drejtën, është Jonidën e kom pas shumë i dallë, po të paktën ka kalu te Moza. A do ta thyej mitin e Luizit? Thjeshtësia fiton mbi gjitha. A mendon se do ta thyej mitin e Luizit? Patjetër që po Moza do t'i kaloj pritshmëritë. Ferma VIP, e ndiqni apo jo? Kurdo? Ferma VIP, e ndiqni? Ferma vi? Po. Ferma VIP. Jo. Televizion Plusi. Televizion Plusi transmetohet Ferma VIP. Ferma vit? Ferma. Dele, lop, dhi. Ferma VIP, e ndiqni? Ja. Shumë mirë. A e ndjek Mozën apo jo? Mozën E ndjek Ferma VIP? e fermës, po e ndjek. Si duket Moza? Moza është shumë e zgjuar, shumë pavarësisht se për momentin të bën çik për të qeshur ose ashtu, po është Mesazhet që ajo lëshon janë prekse. kush e kupton po, kush se kupton, qesh. Është mirë me ata personazhet e tjera aty brenda? Pra si nivel? Derisa po rri, po e baraz, A mendon se do ta thyej Luizin miti Moza? nuk e di. Nuk mund të flasë, është shumë shpejt. Është shumë shpejt. Ama ka pushtuar rrjetin. Me rrjetin e pushton, edhe për 3 ditë e ka pushtuar. Derisa u zgjodhe e preferuara, e ka pushtuar apo jo? Ju e ndiqni rregullisht fermën? Jo, të them të drejtën, jo vetëm Prime-et. E keni 24 orë dhe në YouTube. E di, po s'kam kohë. Si ju duken krahasim me këto programet e tjera? Varet si shikon, kush të tërheq, kush, varet. Varet nga pëlqimi se ka shumë, është dhe Bigu. Krahasim me Bigun si duket? Ja. Mirë apo më keq? Më keq? Më mirë, më fal. Më mirë, ja, më mirë. Respekte, shumë faleminderit. Gjithë mirat mirë pa. Mami, po. Si Moza, nuk ndjek Mozën? po për zotin, po Si duket Moza? shumë e mirë. Kush pëlqen më shumë nga fermerët? Nuk është që kam ndjek shumë, bile me thonë drejtën, është Jonidën e kom pas shumë i dallë, po të paktën ka kalu te Moza. A do ta thyej mitin e Luizit? Thjeshtësia fiton mbi gjitha. A mendon se do ta thyej mitin e Luizit? Patjetër që po Moza do t'i kaloj pritshmëritë. Ferma VIP, e ndiqni apo jo? Kurdo? Ferma VIP, e ndiqni? Ferma vi? Po. Ferma VIP. Jo. Televizion Plusi. Televizion Plusi transmetohet Ferma VIP. Ferma vit? Ferma.
dele, lop, dhi. Ferma VIP, e ndiqni? Ja. Shumë mirë. A e ndjek mozën apo jo? Mozën E ndjek ferma VIP? e fermës, po e ndjek. Si duket moza? Moza është shumë e zgjuar, shumë pavarësisht se për momentin të bën çik për të qeshur ose ashtu, po është Pra mesazhet që ajo lëshon janë prekse. kush e kupton po, kush se kupton, qesh. Është mirë me ata personazhet e tjera aty brenda? Pra si nivel? Derisa po rri, po e baraz, A mendon se do ta thyej Luizin, miti moza? nuk e di. Nuk mund të flasë, është shumë shpejt. Shpejt. Është shumë shpejt. Ama ka pushtuar rrjetin. Me rrjetin e pushton, edhe për 3 ditë e ka pushtuar. Derisa u zgjodhe e preferuara, e ka pushtuar apo jo? Ju e ndiqni rregullisht fermën? Jo, të them të drejtën, jo vetëm Prime-et. E keni 24 orë edhe në YouTube. E di, po s'kam kohë. Si ju duken krahasim me këto programet e tjera? Varet si shikon, kush të tërheq, kush, varet. Varet nga pëlqimi se ka shumë, është dhe bigu. Krahasim me Bigun si duket? Ja. Ja. Mirë apo më keq? Më keq? Më mirë, më fal. Më mirë, ja, më mirë. Respekte, shumë faleminderit. Gjithë të mirat mirë pa. Mami, po. Si Mozën. nuk ndjek mozën? Po për zotin, po, a, Si më ju duket moza? shumë e mirë. Kush pëlqen më shumë nga fermerët? Nuk është që kam ndjek shumë, bile me thonë drejtën, është Jonidën e kom pas shumë i dallë, po të paktën ka kalu te moza. A do ta thyej mitin e Luizit? Thjeshtësia fiton mbi gjitha. A mendon se do ta thyej mitin e Luizit? Patjetër që po moza do t'i kaloj pritshmëritë. Ferma VIP, e ndiqni apo jo? Urdhë? Ferma VIP, e ndiqni? Ferma VIP? Po. Ferma VIP. Jo. Televizion Plusi. Televizion Plusi transmetohet Ferma VIP. Ferma VIP? Ferma. Dele, lop, dhi. Ferma VIP, e ndiqni? Ja. Shumë mirë. A e ndjek mozën apo jo? Mozën E ndjek Ferma VIP? e fermës, po e ndjek. Si duket moza? Moza është shumë e zgjuar, shumë pavarësisht se për momentin të bën çik për të qeshur ose ashtu, po është Pra mesazhet që ajo lëshon janë prekse. kush e kupton po, kush se kupton, qesh. Është mirë me ata personazhet e tjera aty brenda? Pra si nivel? Derisa po rri, po e baraz, A mendon se do ta thyej Luizin, miti moza? nuk e di. Nuk mund të flasë, është shumë shpejt. Shpejt. Është shumë shpejt. Ama ka pushtuar rrjetin. Me rrjetin e pushton, edhe për 3 ditë e ka pushtuar. Derisa u zgjodhe e preferuara, e ka pushtuar apo jo? Ju e ndiqni rregullisht fermën? Jo, të them të drejtën, jo vetëm Prime-et.